Shikoni kush më ka ardhur mua. Hello, babi. Ha, mirë, po. Do ikim të gjejmë parketin e shtëpisë. Në shtëpi edhe shqyr sot kemi një kohë shumë të bukur dhe unë vazhdoj të jem akoma e blokuar. Çfarë më kapi një rjedhje, nuk e di, po më lotonin syt aq shumë, edhe po të shikoni më janë skuqur shumë. Por shqyr them nuk kam koll dhe shpresoj që të mos më dalej më vonë. Ne shkuam me babin tek një miku i tij për të parë parket, duke qenë se ai ka dyqanin e tij në Kino Studio, mu tek Lani, edhe shkuam atje për të parë parket nga afër edhe e zgjodhëm. Është një ngjyrë shumë e bukur. Besoj e keni parë nga klipet e mëparshme, është ajo në mes që doja u lë një shenjë. Atë kemi zgjedhur, por duke qenë se shtëpia jonë është goxha e madhe, është 90 metra katror poshtë, domethënë pjesa e parketit, pa tualetin dhe pa balkonin. Edhe ai na tha që kishte në gjendje 80 metra katror, por do mundohet të na gjejë dhe ato 10 metra të tjerë në mënyrë që të vinë dhe të na shtrojnë parketin poshtë. E morëm në tonalitetet e drurit sepse ngjan më bukur dhe më ngrohtë shtëpia. Deri para një muaji isha akoma tek ideja për ta marrë si në ngjyrë gri, por ndryshova edhe më pëlqen shumë ai tonaliteti i drurit edhe do ngjaj shtëpia shumë bukur. Tani kemi për të bërë dhe porosinë e dyerve të brendshme, të cilat do t'i bëjmë të bardha dhe modelin unë e kam gjetur dhe është shumë i bukur, i thjesht. Por të shikojmë tani për dyert se çfarë do bëjmë. Shkoj babi tani në fakt të flasim me marangozin që kemi këtu tek shtëpia, ai që na ka bërë dhe kuzhinën, sepse i qan. Edhe të shikojmë në fakt se edhe për sa kohë do i duhet që të na i bëj, sepse ne i duam pak shpejt. Rrugës blem edhe disa ushqime tek Bulmeti që marrim gjithmonë. Këtu kam në fakt disa qofte kërnacke që këta që vinë nga kurbeti i merr malli. Këtu kam edhe shëllirën për djathin, sepse morëm si që thash Bulmet. Kam marrë djath dhije, të cilën duhet ta rregulloj dhe ta vendos në një tas. Kemi marrë gjist, të cilën e kanë shumë të mirë. Kemi marrë kofsha pule. Unë dje bëra një gjell me bizele, me patate, me mish viçi që doli shumë e shishme, por ka ngelur shumë pak edhe po t'isha vetë, normal që s'do gatuaj gjë tjetër. Edhe do bëj tani një pilaf të mirë me këtë gjalpin e fshatit që morëm. Edhe do ta bëj me këtë pulën që morëm, me këto kofshat. Edhe pilaf në një sallat, në një kos ose djath të bardhë që kemi, dhe gjithashtu duhet të fus edhe bukën për të pjekur sepse e kam lënë që të vi, që të ri në temperaturë ambienti. Sa pas ka ardhur. Prisni pak t'ja u tregoj. Injoroni të gjitha rrëmujat mbrapa, por dolëm shpejt e shpejt në mëngjes dhe nuk arrita të bëj. Shikoni pak. Kam zënë 1 kilogram miell, bukë kësaj radhe, duke qenë se jam me babin edhe konsumon shumë bukën, se tjetë për mua unë e çoj 2 javë këtë, por bëra që të kemi dhe tani duhet të ndes furrën në mënyrë që të na nxehet fura aq mirë sa ta kemi gati. Kështu që vazhdojmë me këto punët që ju thash edhe shihemi më vonë.
T'ju bëj pak update, ne shkuam dhe te Goteku, në fakt, morëm edhe bolierin, dushin, ishin me ofertë, kishin shumë oferta, edhe tani ka ardhur hidrauliku që ta vendosi. Çdo gjë është bërë përsëri rëmuj, siç e shikoni, por do t'i pastrojmë dhe do t'i lajmë që të gjitha, sepse unë po pres të më vi edhe një pako nga detergjente greke, të cilët më kontaktuan në Instagram, dhe do më sjellin një pako me produkte me detergjente, të cilat do t'i përdorim për pastrimin e shtëpisë. Dhe do ja u tregoj dhe juve dhe të shikojmë se si do jetë cilësia e tyre dhe a do jenë siç janë në Greqi. Me zipres që të vinë, edhe t'ja u tregoj edhe juve. Ndërkohë pasqyrës nuk ja kemi hequr. Edhe çfarë e pat që erdhi marangosi edhe mori masat e tyjerve të trurit, edhe të një kuzhine të vogël që do bëjmë në fund të sallonit. Do bëhet një super kuzhinë e thjesht fare. Nuk do të shpenzojmë shumë, sepse siç ju kam thënë, kati parë do lëshohet me qira. Dhe mua po vjen shumë keq që do lëshohet me qira, sepse është më i bukur se kati sipër edhe ka shumë ndriçim dhe ja vlen më shumë se lart. Doja t'ju tregoja dy gjëra që sapo më erdhën. Pakoja e parë është nga detergjentet greke, por nuk më ka ardhur e gjithë porosia. Nuk e di, është bërë një ngatëresë e vogël, por sot më ka ardhur vetëm njëra pako e tyre, të cilën do ja u tregoj tani. Po e marr kutinë, edhe t'ju tregoj detergjentët që unë kam zgjedhur për shtëpinë time, edhe ju mbajta detergjentit të rrobave, Larsit, edhe aromatizuesit, zbutësit të rrobave, që kam marrë këtë të Lenorit, dhe më besoni kur jo them që kishte një super aromë, kjo me këto lulet këtu, nuk e di se si quhet, Fragrance Therapy, është me jasemin edhe me trëndafil, me roz. Edhe kishte një super aromë të mirë, nuk e di. Me zipres kur të laj rrobat, që të shikoj se sa do ju mbaj aroma edhe se sa e mirë do jetë. Produkti tjetër që kam marrë nga detergjentet greke është Skippy. Unë Skippyn e njoh këtu e shumë vite më përpara, kur i merrnim në Greqi tek mami, edhe gjithmonë nuk e di, por kam dëgjuar shumë njerëz që thonë për Skippyn që nuk ka atë lloj cilësie siç janë në Greqi apo në vendet e tjera. Dhe jam shumë kurioze të shikoj se si do jetë ky Skippy që unë kam marrë nga faqja e detergjenteve greke. Është për rrobat e zeza. Dua t'i mbaj aromën dhe kësaj. Mbante njerë shumë të mirë, dhe pse unë do t'i kam pak të bllokuara, prap aromën arrit që t'ja unë ndjej. Kjo e ruan ngjyrën e tyre dhe i pastron, sepse i ka të shkruara dhe në greqisht. Dhe kjo më pëlqeu dhe lexon edhe këtu Made in Greece, që janë të bëra në Greqi. Skip.gr. Ky është Larsi që kam marrë për rrobat me ngjyra. Unë kam marrë dhe një Lars tjetër që është për rrobat e bardha, por nuk më ka ardhur me këtë pakon. Gjithashtu unë gjithmonë për pllakat, në fakt përdor këtë Ajaxin, që është me lule, gjithmonë e kam provuar dhe me lule njëshile, edhe blun e kam marrë, kësa radhe kam marrë këtë me trëndafilat të roz, edhe me këtë e kam përdorur, në fakt e kam larë shumë herë, por shikojmë kjo që është greke, se sa aromë do ketë për pllakat. Kam marrë një bref, që janë për tualetet, këto i përdorim shumë, edhe këto në fakt bëra një porosi, sepse për tualetin lart kam një, por më duhet për tualetin poshtë, kur të shtrohet edhe parketi dhe gjitha këto tjerat, do ta pastrojmë me themel tualetin, ta pastrojmë mirë fare, sepse unë e lava, por thjesht kanë rënë tymra gjithë të kohë. Mora edhe këto dyja, më duket se kam marrë dhe një tjetër si kjo, por ta shikojmë. Tani nuk e di, por unë nuk kam përdorur asnjëherë vanish. Nuk e di pse nuk e kam bler asnjëherë, por e mora për heqjen, besoj, të njollave. Besoj se për atë është. Po, është për heqjen e njollave. Dhe jam shumë kurioze ta provoj në ndonjë robë që mund të kem njoll, por në fakt kam një par xhinse që i vesh, nuk e di, më janë bërë tek pjesa e gjurit me një pikë si e zezë, është thjesht një pikë e vogël. E kam provuar me shumë lloj detergjentësh të tjera, por nuk më ka dalë. Kështu që do e provoj njëherë me këtë vanish, besoj se bëm për atë gjë, edhe të shikojmë a do të na bëj punë. Kjo ishte pakoja nga detergjentet greke, unë do t'i fus brenda
përsëri, sepse kur të më vi dhe pakoja tjetër, dua të bëj një video për në Instagram, për në story, në mënyrë që t'ja u tregoj dhe vajzave në Instagram produktet që ka marrë. Tani, duke qenë se nesër është ditëlindja ime, më erdhi surprizë kjo gjëja këtu, që nuk e prisja fare. Kemi këtu trëndafila edhe një çokoladë. Një çokoladë Milka. Tani ku më vajti? Dua të di ku më vajti kartolina. E kisha këtu brenda. Por besoj se më ka rënë te tavolina. Ta marr tani që t'ja u lexoj. Një sekond. Jo njerëz, ja. Më ka rënë këtu tek banaku i kuzhinës. Shikoni pak sa të bukura janë trëndafila të vegjël, me këto të bardha, nuk e di se si e kanë emrin, edhe janë kjo ngjyra e bukur si roz me pak të verdh, edhe më pëlqyen shumë. Edhe mbajnë një aromë shumë të mirë. Këtë buqetën ma solli shoqja ime Erinda, ku jetojmë këtu afër në një lagje, edhe më tha dit pak te dera te oborit, edhe kur dola ishte Erinda me lulet. Nuk e prisja fare, duke qenë se unë e kam nesër, edhe thash më shkonte mendja se dikush do vinte dhe do më bënte një surprizë që sot. E falenderoj shumë Erindën, janë shumë të bukura edhe u lumturova shumë që më bëri këtë surprizë. T'ju lexoj pak, t'ju lexoj edhe këtë kartolinën në formë zemre, shikoni pak sa e bukur është. Shoqja ime dashur, gëzuar ditëlindjen, të dua shumë Erina. Sa e bukur që është. Unë gjithmonë i mbaj këto kartolinat kujtim. Si nga mami, si nga shoqet, kam kartolina edhe të 9 vjeçares që i kemi pasur me shoqet. Koha për të bërë skincare, unë sapo kam larë fytyrën, edhe pse nuk kam fuqi fare, por fytyrën duhet ta lajm gjithmonë. Bashkë me babin erdhi dhe maska e poreve nga Skin Cody. Dhe mezi e kam pritur edhe nuk e kam hapur, ta shikoj, por nuk e kemi provuar. Dhe tani është momenti i duhur për të bërë një mask. Vjen në këtë format 75 ml, edhe si që ja u tregova edhe çmimin tek video e kaluar, aq është, dhe mezi pres të shikoj se ç'mbrekulli do të na bëj. Fytyrën si që ju thash, të shikojmë pak edhe te pasqyra këtu, edhe do e vendos në lëkurë. Ndërkohë, unë të mërkurën, sot është e hënë, të mërkurën kam ditëlindjen time. Dhe për herë të parë në histori, jo për herë të parë, më kam disa vite rresh që nuk më pëlqen të organizoj në një gjë, thjesht të festoj si të më vi, kupton, në moment, në një gjë të vogël, me familjen, edhe duke qenë se babi ka ardhur, të dalim të ham një darkë bashkë me prindrit e Xhesit. Të ham një darkë të katërt, në një lokal, në një restorant, sepse unë nuk kam fuqi të gatuaj të mërkurën, sepse gripi më ka lënë me pathoja. Edhe thash më mirë dali në një restorant edhe mbarojmë punën aty. Deri përpara disa vitesh unë organizoja ditëlindjen, kisha shumë qef, edhe kur isha e vogël organizoja 2 muaj para. Mbaj mend kur isha në shkollë në 9 vjeçare, bëja ftesa për shoqet. Bëja ftesa, imagjino atëre ka qenë koha që s'kishim këto kanva e gjëra për të bërë, edhe i bëja me dorë, me letra. Edhe ja u dërgoja, ja u çoja tek shkolla, edhe vinin gocat te shtëpia ime ose dilnim, po më shumë këtu tek shtëpia ime. Unë vendosa tani këtë maskën. Nuk e di, mos kam vendosur shumë, pak se dha shumë. Se di. Të vendos edhe pak te kjo zona këtu, që e shikoj që më janë bërë pore. Nuk e di se çfarë ka ndodhur me YouTube-in tim, me kanalin, por nuk e di mbase bëhesh e lodhshme me video vlog mas, nuk e di.
por më duket sikur nuk po ecin ashtu siç duhet, nuk e di, më duket sikur s'po marr ato shikime që merja më përpara. Mbas edhe nga që njerëzit lodhen në këtë periudhë, shumë veta hedhin video edhe nuk din se çfarë të shohin më parë. Por s'ka gjë, gjithsesi unë i bëj për qefin tim, edhe kush ka dëshirë i shikon. Tani do ta mbaj këtë maskë, nuk e di se sa duhet ta mbaj në fakt. 10 deri në 15 minuta. Pas 10-15 minutash të shihemi dhe të shikojmë se çfarë do na bëj kjo maskë, se kam shumë pritshmëri. Kam parë që e pëlqejnë shumë, edhe është goxha e përdorur nga vajzat. Nuk e di nëse është drita e mirë, por shikoni se si është të ngrirë. E kam mbajtur 15 minuta dhe tani do ta shplaj sepse kjo pjesa këtu nuk e lëviz dot. Edhe të shikojmë se çfarë do të na ketë bërë në fytyrë. Më pas do vendos serumin, retinolin dhe kremin hidratues. Sa po erdha në shtëpi, sot është data 10, është ditë e lindja ime, edhe jam zgjuar me shumë urime, më kanë uruar shumë njerëzit e mi të afërt edhe shumë shoqëri. I falenderoj shumë për urimet e bukura, ndihem shumë e lumtur dhe e bekuar për të gjitha të mirat që kam në jetën time, edhe jam shumë e lumtur që kaloj dhe një vit me shëndet, me lumturi edhe me disa arritje të mia, për të cilën në fakt kam punuar shumë edhe i kam ndëruar edhe shqyr që ja kam dalë. Tani sa po erdha në shtëpi, sepse kisha shkuar deri në market, jo këtu afër shtëpisë, pak më larg, për arsye sepse kam menduar që për drekë të përgatis disa pasta linguini me karkaleca. Gjithashtu nesër do përgatis edhe një pasta. Do përgatis portokalopita. Nuk e kam bërë asnjëherë, nuk e kam përgatitur asnjëherë, edhe mezi pres nuk e di pse më është fiksuar që dua ta përgatis edhe që ta provoj një herë se si do më dalin në shtëpi. Dhe për këtë arsye shkova poshtë tek një supermarket për të marrë fetat e thata që do na duhen për portokalopit të nesër, jo të gjitha, shumë pak që të duhen. Tjetër çfarë mora? Mora një patatin me krip, sepse darkave që me babin shikojmë televizor, të kemi në një gjë të kalojmë kohën. Këtu ka marrë karkalecat, janë këtu, ka marrë gjysmë kilogrami, edhe do t'i bëjmë me pasta pastaj, sepse tani ora është 12:30 më shumë herët. Mora një grana padano për makaronat. Tjetër, mora një vaj. Këtë vaj nuk e përdor fare në shtëpi, shumë rrallë kur bëj patatet skuqura, por na duhet për portokalopitën dhe prandaj e mora. Edhe sheqer kisha shumë kohë që nuk merja, kështu që na duhet për sherbetin nesër, për ëmbëlsirën. Dhe gjëja e fundit, mora pastat linguini, më duhet t'i quajmë. Po, se ku i lexova linguini, që do e bëjmë pastaj. Këto ishin të gjitha gjërat. Lulkat ja u tregova dje, edhe më vonë do dalim si që thash për dark. Tani është akoma herët, kështu që tani do ndrohem edhe do zbres poshtë të ndihmoj babin, sepse duhet të pastrojmë të gjithë katin poshtë, do me thënë t'i fusim një të fshirë të mirë, sepse do sjellim parketin dhe duhet të jetë gati që ata ta nisin dhe ta shtrojnë. Kështu që ndrohemi dhe zbresim poshtë.
gati, unë kam kapur prap flokët si që kisha, sepse duhet që t'i laj urgjentisht kur të kthehem. Jam lyer shumë pak edhe do vendos pak këto vathët. Prit se m'janë gatruar tani, se si i futa kështu. Ja, këto vathët me gura. Kam veshur këtë xhaketën e zezë me një bluzë të thjesht të zezë, që janë ato që dukesh nga poshtë, tipike nga to. Edhe i kam veshur me këto getat e zeza nga Calcedonia, edhe bashkë me aksat e mi. S'dukem shumë, por do e kthej kamerën pastaj, që t'ja u tregoj tamam outfitin bashkë me babin. Edhe babi është veshur me të zeza. Babim ka shumë stil, ka shumë gusto për gjërat. Edhe u mendoj se e kam marrë nga ai këtë guston. Ajde babi të tregojmë outfitin? Ajde të tregojmë outfitin? Outfitin? Ajde të tregojmë që kemi veshur. Hela babi, që ke veshur sot? Që ka veshur? Ku do ikim tani? Do ikim të Hamdark, po presim të vinë edhe prindrit e Xhesit, këtu tek shtëpia jonë. Po me kamerën e? Po me kamerë më bab se kot me vete po flisjom këtu. Edhe po presim të vinë ata, edhe do ikim bashkë pas tek. O babi. Po pret se po bëj video. E do ikim në restorant të Hamdark. Every child got their hearts filled up with joy. Yes, it's Christmas all around. All snow is falling down, all the colored lights lighting up this town. And as I walk outside, hear the Christmas choir sing. Doni tani për mua. Dojmë në tjetër? Po pra, këndoj. Ke problem? Jo, mos për ti. Shurime për ty, shurime Për Angela. E se do mendoj një dëshirë tani. në një të re. Po e dini ju dëshirën e këtë vitit, hajde. Iku, bravo. Faleminderit.